edhe mushit mi a qilu. Që ata persona që të nëvesh i kanë nga 2 qikullat në dhura. A mu mi a qilu? Pritje, a kini qenë më Baba Dimri? Po! Zdia e kimi gati Baba Dimri. Po në e si! Hajde, mushu me pritë, apo në ashtë një rrugë që të pak, tash? Te prese Baba Dimri. Apo në vjerë, që tu, ndira, ndirë, shtiri këtë mrena, edhe sa brinë këtë mrena shtiri. Mrena. Hu, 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 Baba Dimri! Hu, ka arru Baba Dimri marë! Baba Dimri! Mini Matza! Hajde Mini, apo në dhurota? Bëroni! Bëroni është! Më lejmë Bëroni! Burhani! Unë i marrë 2 shokolada! Në në pak! Hajde! O, Burhani është! Hej, Mini, hajde ka Mini, hajde tonë, hajde! Hajde, Burhani! Hajde! Qështi Mini? Hajde, puni shumë të përkët! Hej, e shumë pusht, ej! Pusht, ej! Pusht! Hajde, pusht! Burhani! Shti, ej! Burhani! Sot, taj. E, thmija, a pe presu Baba Dimri? Hajdo Baba Dimri, a i koti! Ja, e kina i ndu. Hajdo Baba Dimri! Spider-Mani! Nino, shtej! Nino! Spider-Man! Dimër, apo në vjetë ashtë të naktu? Që ja u dhe? O lu dhe papa gjithë! Dimër, hati këtu, hati këtu. Hati tonë, hati, sim natë. Baba Dimër, hati mujtë. Në ki fru tishka? Vjetë ka të rrë, vjetë. Në, se vërota, vërota. Lëllot është me mjë lëllot! A të ka dërë të gjithë? Hale, basare! Në dimër, a kefta? Allah e mërëje! Allah i, në cobi ka prullit të tje, eh? Drahimi me këmërisë ka prullit! Drahimi me këmërisë ka prullit! Hajte, baba dimër, a pashënë atje? Mira! Jelpiren! E edhe tash, Mia, apo për 30 minut tash? Shtyno, ej, shtyno! Me shpërndodhërat të pive? Shtyno, ej!
Shtyje, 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 shtyje.